Mirëmëngjes. Jam një zonjë jam një zonjë Durrësit. Kemi çik problem me këto kompanit on të telefonit. Unë e kam me kontrat numrin tim dhe duhet të paguaj 8000 lek muaj për muaj. Po. Më vjen një faturë për paguajt 29000 lek, sikur unë kisha fol me anërisën. Jam sjaru me ato, jam sër sjaru, llogaritë nuk di zgjidhje fare. Po si kështu? Ato më thonë mu që kur kam bë kontratën ka një xhep. Ajo kontratën nuk ka as xhepa, as i gjo. Edhe nuk ka lidhje fare. Unë në Google dhe e gjej këtë numrin me kë kam fol unë, që unë s'kam fol fare, edhe kë numri ishte një numër kompanie. Kur shkoj të ankohem aty këtë dyqani, ku bëj pagesën, ajo gota më tha mu, tha janë sa kompani, tha që ju marrin juve, tha, dhe neve kemi drejta që juve, tha, që ju marrin lekët. Ori gota, jeni më ta këtu kë ju, tha shtjetri më merë mu nga ne, tha se unë shti fa zhjith, tha shkush merë mu, tha shkush. Edhe nuk gjejmë asë një lojnë zgjidhje. Pa kujta të tek një lekin, të merë në telefon dikush edhe të mbaj leke dhe ty, që të marrin. Po, merë kompanija se nga merë, do të marrin 29.000 lekshin mu. Unë pensioniste në zore paguja 8.000 lek. Për dhe mos jesh pensioniste, është do më thënë kjo. Me qene regull me kontratën, kurse këto, thonë hajde paguja, pagujta 8.000 lekshin e mujtë tani, më bloku numrin, logaritës shqip, për të më majtë mu të shi 29.000 lekshin, bloku numrin dhe nuk më lejnë me thol me asë një. Logaritë të shi që bëjnë kompani e onit. Jo vetë mu, ta kishin ardhë ato dita aty që kishin bloku numrat, pa e sa. Duhet një zhjidhe më djali nonës, se ku të gjonë e shkretë ose që po bërë. Shiko, dikush është problemi, zonjë. Unë pensioni 100.000 lek kam, ta kujtë 9.000 lek. Po s'ka lidhje edhe 5.000 lek ta kesh pensioni, nuk është argument kjo po. Ideja është që, e di qëfar ndonë zonjë, që këtu vidhen qytetarët, denoncimet bëhen, po s'merë kush asimas. Asimas, po. Kjo është përvënduar të koku, nuk e di do më thënë se si duhet funksionoj kjo gjë. Unë i thasha se gocë të bëllatë në gjithë, të kje nona i thasha më ziri që i këta bulatet mu. Po që ka faja jo gocë a zonjë, është qështje më madhe se sa to gocë atë, ato janë aty. E, kuptoj. Bjetë që në dëse njëshit, asë një nuk të sjaron. Ato më duke tuk janë ta atë parë, të s'ka mundësi. I thasha më sadini gjë budalej ju ke nona i thasha. Në si e në budalej, nuk hajnë barë, thasha. Edhe ne kemi e 2 gram shkollë, ta mu merë me ju, thasha. Po ju qek atë ly fare, thasha. Nuk të sjarojnë fare. Pra nda ju si gazetarë në qose ka mundësi, mund, të merin e me këto gjëra, sepse nuk është punët e janë vetë mu. Ka shumë njërës që edhe i kanë qu vetëm 29.000 lekë tu, tira. E të mërshme. Jo shumë mirë bërë që publikove, zoj, si ras, mirë bërë. Të falenderoj shumë. E ma kanë bloku në umërit a mi, nuk mund të falë. Unë të ashtë do shkëta fy, do marë një tjetër se unë pa forë nuk do rritë. E kuptova. Mirë zoj, falenderoj shumë edhe njëherë më vijën shumë keqë, por rase që ndodhi, po e thash, është një situatë që denoncimet nuk mungojnë, por që kjo nuk shkon asnjëherë paralelisht me reagimin që duhet ketë. Shumë çudi.